E para është një histori e vërtet, e bazuar në ngjarje të vërtet, me një do më historia një transgjinori, Charlotte Van Malsdorf, e cila ka vendosur të jetoj si grua, e lindur para luftës së dytë botërore, e përjeton luftën bashkë me histori tjera për cilësit, që të mos i themi krejt, prej kohës që vendoset muri i Berlinit, mbetet në Berlinin lindor, të cilin e kontrollojnë Stasi, peripetite shumë të përmbijetes dhe për ruajtjen e komunitetit që ajo e përfaqëson, në bodrumin e shtëpisë së saj, e cili sot është muzej në Berlin, ekziston edhe sot. Dhe pastaj me shembin e murit të Berlinit, me ardhmën e demokracisë, jo vetëm në pjesën e Gjermanisë së mbetur, por natyrisht edhe në pjesën e Ballkanit ku ne jetojmë, e merr titullin më të lartë për ruajtjen e komunitetit që ajo përfaqëson dhe tragjedinë e madhe kur detyrohet që të marrë azil në Suedi, sepse edhe në Gjermani fillojnë ta anatemojnë.